Klubi i basketbolit Vllaznimi ka filluar seancat stërvitore në pallatin e sportit Shaninushi. Drejtori i klubit Idal Bakia tha se kuqezënjet janë përforcuar me trajnerin Branimir Pavic dhe disa lojtarë dhe katër janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të jenë ndihmë e madhe për klubin. Dy emra vetëm kanë dalë, emri Qendrës edhe emri Trey Anderson edhe Jason Gjitobu. Tani më mund të konfirmojmë që kanë shkuar edhe një playmaker me karrierë shumë të madhe si Shiz Austin, i cili shumë shpejt do të bashkangjitet me skuadrën e tij tonë dhe besoj se do të jenë ndihmë më ata për ne. Nga klubi janë larguar edhe lojtarë vendor, por sipas Bakis do të vinë edhe përforcime të tjera në radhat e Vllaznimit. Kemi afruar disa vendor tjerë, pasi ka pas disa largime, shumë shpet emrat do të bëhen publike dhe do të njoftojmë për risi. Me 7 shtator fillon Superkupa në basketbol, ku klubi Gjakovar pret të bëj performancë të mirë. Me 7 shtator, për atë edhe kemi filluar tani përgatitje më herë, se duam të jemi gati për Superkupë. Superkupa zhvillohet me 7 shtator edhe ne si ekip duam që të shkojmë sa më lart në atë varë. Sot është konfirmuar dhe transferi më i ri i klubit Arjan Azemi, i cili sipas sportdashësve ka shkëlqyer në dy sezonat e kaluara në Istog.